Вангелия. Je një mik i mirë dhe përgjithsisht je i vëmendshëm. Nuk e kuptova pse ishe i pavëmendshëm ndaj fjalës time në pikën që ktheve përmbys atë që unë thash. Unë nuk thash jemi të gjithë bashkëfajtorë. Thash jemi të gjithë kriminelë. Dhe unë mi pari, për vete fola, jemi kriminel të trajtuar si t'il për vite e vite tëra. Akuzat mbi mua, prandaj përmenda edhe kryetarin e kuvendit, dhe gjithë protagonistët e tjerë që janë këtu në një jetë politike më të gjatë ose më të shkurtër, janë tregusi uliritës i faktit që problemi madhor i Shqipërisë dhe i shoqërisë son dhe i politikës son nuk është dekriminalizimi, po kriminalizimi. Kriminalizimi i kundërshtarit me çdo mjet, me çdo kusht, me çdo çmim, kriminalizimi i çdo ideje, kriminalizimi i çdo përpjekje, kriminalizimi i çdo pune. Ky është problemi i madh i ynit. Kriminalizimi përmes faktesh të fabrikuara, që shiten si liri, apo si kundërshti, apo si demokraci. Ja ku i ketë gjithë tu, në salë edhe i vjetër këtu ti. Je dëshmitar i vjetër i këti kuvëndi. Ja ku i ke me radhë gjithë këta që kanë vite që në këtë salë, dalin të përbaltur në dignitetin e tyre, të përbaltur në personalitetin e tyre, të përbaltur në familjen e tyre, të përbaltur në fëmijët e tyre, të përbaltur në fisin e tyre, të përbaltur në miqtë e tyre, të përbaltur në gjithçka kanë më të shtrenjtë. Njësoj si në kohën e vjetër, në një ndryshim, atëherë përfundonte me plumb, kurse kështu këtu vazhdon me balt. Balt, balt, balt. Nuk i kam thënë kurrun partnerëve ndërkombëtar se Shqipëria ka problem kriminalët në parlament apo në politikë. E kundërta është e vërtet. Sigurisht që ne bëm mirë që vendosëm një vit kuqe për të gjithë ata që marrin një funksion publik apo që hynë në shërbimin publik. Dhe kam qenë unë bashkë me zotrinë atje në maj, që kemi propozuar atë që Partia Demokratike as nuk e kishte fare në mend. Futjen e transparencës mbi të shkuarën, jo thjesht të atyre që zgjidhen, por dhe të atyre që shërbejnë publikun shqiptar dhe paguhen nga taksat e popullit shqiptar, pra të gjithë nënpunësve të shtetit shqiptar. E kemi futur ne, se nuk mundet më të vazhdojmë me një përbaltje të përbindshme. Filan punonjës në Tropoj është dënuar për korrupsion. Dhe ja, Edi Rama, Ilir Meta, promovojnë bla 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 bla. Kjo është arsyeja pse ne e kemi mbështetur të proces. Po kur, asnjëherë, se kanë përdorur përvetëse me neveri dhe me përbuzje fjalën dekriminalizim. Shqipëria nuk është një xhungël në Brazil. Dhe është turp. Thuash klasë politike e kriminalizuar. Është turp. Është vetë poshtrim. Se nuk ka në Shqipëri klasë politike të kriminalizuar. Nuk është ky parlamenti kriminelve. Ky është parlamenti i plot burrave e grave që vinë nga gjitha rrugët e jetës me suksese në jetën e tyre. Edhe ata biznesmenët që janë këtu, janë njerëz suksesshëm,
janë njerëz që kanë bërë sukses në jetën e tyre. Edhe të gjithë tjerët, kush më shumë e kush më pak, plus edhe ata që vinë nga karriera politike. E kush janë kriminalet tu? Zotrote që delë tu dhe ke kaq vite që jetë dëshmitar. Unë mendoj që integriteti yt moral nuk të pranon të kur që ti tulesh e bashkë me kriminal. Në qovë se unë do isha këtu, i vetëdijshëm se këtu ka një kriminal, do isha unë që do i thosha o unë, o i. Por kriminal, Vangjel, nuk të bën goja e shturur e ati që së do. Kriminal të bën veprimtaria kriminale e hetuar dhe e gjykuar dhe e dënuar si e tillë. Nuk të bën kriminal fakti që flet Saliu. Ato që thot Saliu janë medalje, janë certifikata nderi për mua. Pavarësisht se shia asaj balte është një gjë e tmerrshme, sidomos për ata që nuk janë mësuar me të. Pavarësisht se shia asaj balte është një gjë e tmerrshme, sidomos për familjarët, sidomos për fëmijët tanë, që duhet dëgjojnë gjithë farë lloj poshtërsish dhe ndyrësish nga tribuna e parlamentit për prindrit e tyre. Dhe po them dhe një gjë tjetër. Ikër nga parlamenti, nga sytë këmbët, e smorën vese për qa ikën, dhe pastaj donin të ktheheshin parlament se ju digjeshin mandatet. Kjo është e vërteta. Ju digjeshin mandatet dhe s'dinin si të ktheheshin parlament. Edhe kërkuan që të sjellin një dy veta nga Brukseli, një të majtë dhe një djathë, që të na fusin ata. Edhe ne i pranuam gjitha këto. Dhe i pranuam me bonsesin që t'i rikthejmë parlament, se helbete ishin të traumatizuar nga gjitha i dru që hëngrën në 2013 nga popullit shqiptar. Traume madhe. Një parti e lindur për të bërë ndryshime historike në Shqipëri dhe katandisur në një atavizm të historisë. Së dyti, unë nuk duhet besoj që ti e i pavëmendshëm se të ka shqetësuar dalja në dritë e ca fakteve që provojnë atë që ne kemi thënë. Kufiri detar është faktikisht tradhti. Qa është tradhtia? Se këtu ne kemi humbur kuptimin për ca fjalë thjeshta. Qa është tradhtia? Si mundet qeveria një vendi të fali, të japi, të dorëzoj kilometra tërë katror territorit vetat. Si mundet? Dhe fakti që ata cilët me demek kanë negociuar atë vi kufitare të papranueshme, kanë qenë në presion, në presion politik. Është e qartë, nuk ka zyrtarë. Nuk ka ekspert, nuk ka njeri normal që përfaqëson shtetin e ti dhe që firmos atë lloj pakti. Nëse nuk është nën presion të madh politik dhe nuk ka presion të madh politik për të shitur trojet dhe territoret e adheu tënd përveç se tradhtia, s'ka tjetër. Ç'a ka tjetër? Dhe ne s'kemi asnjë problem, Vangjel, me Greqinë, me vëllezrit tanë, as me ty. S'është përgjegjësi e qeverisë greke që në Tiranë gjeti ca kokra tradhtarësh që falën gjitha territor ujor të Shqipërisë për ca interesa mizerabël. S'është përgjegjësia e ty. Gjetën morën, por s'mund ta mbaj. Ne nuk mund ta pranojmë. Dhe për këtë arsye, kemi dialoguar dhe kemi dakordsuar një linjë diskutimesh të arsyeshme. Ne duam ta zgjidhim atë problem. Po ai problem as nuk harrohet,
As nuk fshihet dhe mbi të gjitha as nuk mund të jetë litar në këmbët e dy vendeve. Dhe stret evangjel ke humbur gjithçka. Nuk ta ka fajin Partia Socialiste. Nuk ta kanë fajin unë. Nuk ta ka fajin qeveria jonë që në komunat të cilat u kthyen në bashki në respekt të minoritetit. Siç nuk ndodh kurrë, të imagjinohet, jo më të bëhet. Në vendin e dashur fqinj, humbe gjithçka. Kush ta ka fajin? Zbëm zjerë të lija dhe deshme të thuash. Është e dobët shumë. Është shumë e dobët. Është jashtë zakonisht e dobët. Jo, Vangel, ta kam thënë miqësisht. Dhe po ta them prapë miqësisht. Ke vetëm një rrugë, hajde antarësohëm Partinë Socialiste. Bëhu pjesë jona, je ke vlerat e tua, përfaqëson një komunitet që ne vlerësojmë shumë dhe gjithmonë më shumë do të përfshihet në gjirin e të majtës bashkuar, Vangel. Nuk do rendi më mbas atyre partizave që kthehen në që e përdorin flamurin e pakicës për të ngulur shkopinjt e interesave dhe gardheve personale. Përfshiu dhe ti bashkë me shumë vlezër dhe motra minoritare në Partinë Socialiste, në qofse kemi një rezervë, këtu kemi dhe një mundësi zgjedhje, se jemi dy Parti Socialiste, kështu që mund bashkohesh me Tavon, me LSI-n, dhe bëu pjesë e jona, sepse je një vlerë dhe një kapital i madhë. Por nuk mund dalësh ti këtu, Vangel, dhe të na tregosh ne dështimet, na tregosh ne pasqyrat dhe të na tregosh ne konet. Është shumë e dobët kjo. Është shumë e dobët. Imagjino tani sikur dikush këtu të të thoshte mos bëj konen e Greqisë. Do ishte një fyerje shumë e madhe, e papranueshme. Ti nuk mund t'i thuash Eron Braçës pse bën konen e Shqipërisë. Nuk po vazhdoi shumë, po të ftoj duke ju adresuar arsyes tënde, jo zemrimit tënd, je i zemruar, je i mlefosur. Mos u bëj si ata që s'janë këtu në sallë, që mlefin e kanë më të madh se turpin, dhe që gjuhën e kanë më të gjatë se shikimin, se nuk je ndër ta. Dhe unë, ndoshta u ofendove që thash na mbetëm këtu me asamblen e zgjeruar socialistët dhe deshe të bësh dallimin që ti si jemi ne. Mbase edhe kjo, unë se kisha me qëllim, unë të shofë si pjesë tonën të, pjesë tonën. Dhe ti e di shumë mirë, ne jemi një familje ku kemi shumë arsye dhe mos marveshje, por nuk i lëshojmë, nuk e lëshojmë njëri tjetër. Kështu që të pranojmë edhe të zanzarë, po si tonin. Dhe të siguroj të ndjerë shumë më mirë. Dhe do jesh dhe më i hapur të dëgjosh, Vangel, që ekonomia në 2013-ën ishte në lëngim. Ishte si një qënje që i gjëmonte bishtit vetë. Sot jemi në kushtet kur synojmë tre fishimin e rritjes këtë vit. 3.4%. A është kjo mjaftueshëm? Absolutisht jo. Por a është kjo një gjë krejt tjetër nga 2.5 më parë? Duhet të jesh saliu të thuash që është e kundërta. Ti nuk je saliu, Vangel. Nga ana tjetër, fole për të varfrit aman të keqen, se po bëhet e dhimshme, që kush s'ka që ofron, kapet mas varfrëve. Të varfrit nuk janë mish për topat e ambicjeve politike.
Dhe ti e di shumë mirë se ti e njeh mirë dhe historinë e re të Greqisë. Në emër të varfërve u bën shumë hapa të gabuar dhe sot po vuan Greqia keq. Në emër të varfërve u bë gjithaj zjarr i madh duke kënduar dhe internacionalen në për sheshet e Athinës, po kënga mbaron, varfria thellohet. Kjo është historia internacionales dhe të majtës së lodhur. Po ti nuk je një majt i lodhur, ti je një grek i mirë, je një mik i joni, kështu që reflektohet këtë që thash, shumë sinqerisht, shumë vlazrisht, hajde bëhu pjesë e Partisë Socialiste dhe të siguroj që ne do bëjmë të mundur dhe ato që duket e pa mundur. Do të të bëjmë dhe mik me Shpëtimi Drizin. Vangjel, me që tani besoj që nuk është kohë e humbur të merresh me ty, përkundrazi. Dhe me që krijove një dritare ku ka vend për të punuar, dhe unë do i kërkoj Pandeliut që të punoj me ty. Që ti ta shikosh Partinë Socialiste ashtu siç e the vetë, që nuk Partia Socialiste nuk është Edi Rama. Dhe ti të bësh pjesë e Partisë Socialiste për ta përmirësuar apo për ta larguar, madje të marrësh pjesë në referendum në Partinë Socialiste. Unë jam i bindur që ty të foli tani pjesa më e mire jote. Pjesa jote socialiste. Kështu që sinqerisht konsideroj e këtë, mos të tërsohen syt nga një mlef shumë i përkohshëm që ke me mua. Ti nuk je njëri i natëve antike, po je njëri i respektit për antikitetin, dhe ajo që the si frym dhe si gërm platoniane duhet të udhëheq. Miqtë janë të shtrenjtë, e vërteta është dhe më e shtrenjtë. Kështu që për të vërtetën tënde të shtrenjtë që të lidh kaq fort me Partinë Socialiste, për shumë miq të shtrenjtë që ke këtu përfshirë dhe mua, po që në këtë moment kam nevojë edhe për ty që të korrigjohem, bëu antar i Partisë Socialiste. Bëu antar i Partisë Socialiste dhe bëu pjesë e gjithë lëvizjes madhe që po ndodh minoritet drejt kthimit në shtëpi. Minoriteti po kthehet në shtëpi. Po kthehet në familjen socialiste. Por i bëhet pjesë e asaj familje që ka treguar historikisht respekt, që ka treguar historikisht vlerësim, që ka treguar historikisht tolerancë, që ka treguar historikisht dashuri për gjithë minoritarët, përfshirë dhe ty. Ti ke dhënë dashuri, po ke marrë shumë më tepër dashuri nga kjo parti. Kështu që në këtë fushat antarësimesh, unë e kam detyrë të të ftoj edhe jerë që ti të bësh pjesë e Partisë Socialiste. Dhe të përfitoj nga ky rast se unë mendoja që këta ikën, po këta ishin të gjithë në kafe, u habita. Këta janë në kafe. Do me thënë, mirë që ikin nga këtu, po nuk din ku të shkojnë që këtu. Nuk e din pse ikën që këtu, po s'din as ku t'ikin që këtu atje. Dhe janë të tërë në kafe për Vesaliun. Kështu i ti, Vangjel, vëndi nuk e ke as këtej, as në kafe, dhe aq më pak jashtë kësaj aule. Kjo aule do ketë gjithmonë nevojë për ty dhe ti në këtë aule mund të vazhdosh të jesh si antar i grupit Partisë Socialiste. Sigurisht, duke merituar me punë, me mund, me përkushtim dhe mbi të gjitha me përpjekje për ta demokratizuar më tutje Partinë Socialiste. Mos u mërzit se Erjon Braqa nuk të mirpret sot, po jam i sigurt do të mirpresi kur ti të kesh reflektuar plotësisht. Faleminderit, Vangjel.